Ai që është Zotë është me mirë dhe me afat Zotë. Por përke? Pash Allahu, në vazhdim, na i cekë të parët e atyre për të cilet i ka përgaditur, apo të cilet i meritojnë këtu të mira, që janë më të mira, të botës tjetër, dhe me afat Zotë respektivisht të pa përfunduara. Dhe na i nëmran, në një, lilledhina amenu, për ata që kanë besuar Zotën hak për besimtar. Të të mira janë për besimtar. La ilaha illallah. Por jo dhe për jo besimtarët. Të mirat e ahiretit nuk ka mundësi me sheju jo besimtarët. Por vetëm besimtarët. Pra, lindë dhe namën për besimtarët. Pra ta të cilët kanë besuar Zotin Hak, pejgamberin Hak, Koranin Hak, dinin Islam Hak, kanë besuar ditën e kiametit Hak. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Të pari dytë, ata të cilët u mbështeten Zotit të tyre. Tawakkul në Allahu. Tawakkul. Ata punojnë. Se në basa saj, që ma kërkon feja tyre, feja islame, i krymë parëzët, nërgojnë harameve, dhe në punë të tyne, të përdiqme, i mbështetën të madhëzët. E të vëkulli është mbështetja me zemër, binja me zemër, se Zoti është taj që zgjellë për mua të që është hajë. Në në tre, u e ledhine që të një bu në keba, i rrët ithmi, u e lë fawahish. Dhe ata të cilët, apo dhe për ata këtë të mirat, e ahiret që janë më të mirat, sa të dënjas, dhe më afadjate janë për besimtarët, për ata që bojnë të vëkull në Allah në zogjel, dhe për ata të cilët jeshtë të një bu në keba, i rrët ithmi, u e lë fawahishe, dhe ata të cilët i braktisin, i ikon harameve, gjenahave të më dhalë, u e lë fawahish, dhe punëve të dyta, të liga, të tërpshme. Dhe ata kur hidhrohen, nërvëkosën, zemrohen, falin. Hakmarja, kur dikësht nërvëzën, kur dikësht vëzëllëm, hakmarja, është instikt, që s'ke bëbërni, nëse hakmirë është dikuj për zëllëm, është ta ka banë. Falja është bërni, është vërtit. Dhe ata të cilët, i përgjigjen Zotit të tyre me atë që e thërët Zotit. Krejt që në thërët Allahun i përgjigjen Zotit të. Të bare kjo vëtale. Krejt që në thërët Allahun. Allahun në thërët më qënë katër me falë sabahun. E na më kujtua. E ku është përgjigja jonë Zotit të? Ku është? Allahu të thërët për këte, për atë, për atë, për atë, për atë. Në Koran. Pe i fillimi deri në fund. E na me thonë këtë për du, kjo me lidh, këtë për bëj, këtës për bëj, kjo me rong, këtë për fëzaj, këtë për përmej. Shka në e punë është me Zotin të, në raport me Zotin nuk shka në e. Në raport me Zotin është krejt, që në ka ordhruar Allahu i përgjigjemi. Krejt, që fa në ka ndaluar Zotin nga a i gjësend dhe prim fjallë dhe që ka të qoftë, ne distancohet. Pastaj e gjashta, u akamu salate dhe fali namazi. Dhe për ata të cilë fa namaz. Po namazë është pjesë e përgjigjes së të madhët zëtë. Gjithësësi, por e ka vequa namazën për shkak se është shtylla kryesore. Është farzi më i madhë, më i rëndësishme. Në jetën e besimtarit, masit këtë thanë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Namazi është shkallë, miraj, shkallë, që të qënë drejtë të këzotin mbi qëllin e shtatë. Namazi është litari cili të ruan lidhjen tënde me steje dhe me zotit tënë. Përsa të kesh namazin e ke lidhjen tënë direkt me zotin tënë. E le namazin, e rallove namazin, e shkëpute lidhjen me Zotin tënë, apo e ndërprejte lidhjen me Zotin tënë. Ti pari shtatë. Dhe çështjet e tyre janë konsultative me zveti. Çështja konsultimit. E këshilla, me marë këshilla, më këshillu njëri me tjetërin. Oshtë parim, pej parimeve, të politikës islame dhe është bazë për bazëve të etikës në qanti të liderve, të prisave, komandantave, njerëzve që kanë post, njerëzve që me veprimet e tyre ndikojnë të këtë tjirë, ndikojnë në shoqëri, në komunitet, dohet më konsultu me njerëz. Për ata Allah i madhruar e ka ardhur pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam u shavir hum fil amr dhe konsultohu me ta
e pejgamberi konsultu me shokët e vetë. Luftën e Bedrit, luftën e Uhudit dhe shumë raste tjera o konsultu me ta. Të si jetet dhe nga jetë që u kemi dhanë aty në jepi. Jepi. Pasunin nuk e ka këtu, për ka që të gjepi. Gjepi. E dalimi malë, si nata me di, prej ati që ka në gjep dhe prej ati që ka në zep. Saj që ka në gjep, e që në zira dhe gjurë. Edhe që këshyrë hitësa, sa në zorë. Dërëse që ka në zemër, e që shmi në zirë zemërën për veti, që shmi hekë zemërës një pjesë, së mundet le. Pra dhe atët të cilët, nga jet që ka dhonë Allahu i epin, sikur sa tjetë atët të cilët falin namaz, farzët dhe na filet, se arromi cik dhe na filet, pa të se këmë përgjësi namazin. Edhe këto, atët të cilët i epin, i epin zëqatin, haki pasunis, po i epin dhe na file, limoj, sadaka, i epin, muslimanve, Allahum ka dhonë mu, i epin njerëzve. O, i epin njerëzve, se qaje që a jep të tjirëve, qaje të mbetet, që ata e ke njësë për ahiret e ke qu. Që ata e ke qu për ahiret, që ata hangë, ha, dhe që ata lejsh për mas, ajo, zote të buhqarën, shkoj! O ledhine dhe sabët humul bëgjë hum jenë të sirur, dhe cilësia nanë, dhe ata të cilët kur bëhet aty në zullum, pa drejtësi, marrin hak. Të cilësia nanë, marrin hak. Atje më lartë, tha dhe ata të cilët falin. Sikur se ka mës pajtim më styre. Jo, nuk ka mës pajtim më styre. As njëherë. Por se që kanë thonë komentator të Koranë, sikur se Ebu Saudi, Raziu, Parati dhe të tjerë, se cila është në vendin e vetë. Fali është në vendin e vetë, hakmirja, hakmarë është në vendin e vetë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما أنفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إِنَّكَ تَجْعَلُ الْحَزَنَ شَيْئًا سَهْلًا وَبَعْدَ فَلِنْدْرِمَ اللَّهُنْ اَمَذْرُوَرُ تَبَارَكَ وَتَعَلَى حَمْدُ دَ فَلِنْدْرِمْ زَوْتِ تَوْنْ پرشدو مرسی دھ بگاتی متسلن آئی نکا اندروار نکا بگاتوار نکا پائی سرمتو حَمْد فَلِنْدْرِمْ زَوْتِ تَوْنْ تُشِ پرکت لَاکْت مَذْرِي سِتِي اجِفْهَرْ دَ E prënojmë dhe dëshmojmë, sejmë të mangët,
ta madhrojmë, ta lavdrojmë Zotin tonë, që u shajnë mëritan. Salavat dhe selam, Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam, familjes e ti, shokët e ti, dhe të gjitha tyre burrave dhe grave, muslimanëve dhe muslimaneve, të cilët kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën ati burrit të madhë, deri sa dhe kësaj ditë, edhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj, i lusim Allahun e madhruar, që të na shtoj dijen, na bëj të kuptojmë hakun, e pastaj të pasojmë atë e të punojmë atë. Na ruaj nga çdo vepër e ligë, të na pajisë me vërtyte të larta, të cilët i dhe Allah e madhruar, për të cilat ka ordhruar i madhe Allah, dhe pejgamberi ti sallallahu aleyhi ve sellem. Pasaj të ndëruar vëllëzër dhe motra dhe me të jemi në sure të shura, ma konkretisht në jetin 36, 37, 38 dhe 39, të kësaj sure të bekuar, pa kemi 4 ajete. Kuj madhi Allah azze vëgjel, pasi që më lartë, në jetët e lartë, më lëse për përmendura, ciku fragmente, apo fakte, argumente, apo fakte, për një shmërim e ti. Ciku, se aji i apë dënjan kuj të dë, sa të dë, si të dë, dhe prënë që ka dë, nuk pyjtët pse dhe prënë. Ndorën e tina është gjdo gjë. Në vazhdim, i madhe zëtë cek peshen e këtyn e të mirave të dënjas. Sa kanë pesh, sa kanë jetë gjatësi këtë mirat të dënjas. Për të tërguar me pas, se të mirat a heretit jenë ato të cilat edhe jenë më të mira për nga vlerë atyre, por edhe janë më të afatgjata për nga cëndrëshmëri atyre. Ma dhja të nuk përfundoj. Kjo, për faktin se të mirat e dënjas i përngënin me kasit për me ilan ato e me i kap të mirat e islamit. Nga një herë është pa mundur, edhe shumë herë ma dhja është pa mundur, me i bo bashkë, mirat të dënjas, të mirat e ahiretit. Si për shambull, me kasit e jetit për zbresin atyune. Ata i përkesnin shtreses aristokratë, bosa. Tani, për pas prej blegjeve tjera që i kishen, të mirave tjera të dënjas, tani, po të pranojnë ata islamin, do të thëtë më të hjek prej asaj privilegje, sepse dohet më hullë në saham, dohet më hullë në sofer, me Bilal, sepse dohet me thonë, vëlla Bilalit, ati që është mëngjyrë, ati që është sklav, dhe më nuk ka privilegje, nuk e pranojnë letë njeri ju këta. Ose i cili ka fituar para haram, me kamat, me rëshvet, me dalaverët e ndryshme. Qysh me ilana i tanë ato, e me u këthymi përqafut mirët a heretit, nuk e ka lehet. Pra Allahu, së të flasim e gjanë në komend, dërmu apo me dijen me kazve, se të mirët që kini ju, po dhe të tjerë dhe në kiamet, nuk jena fërgjata, të heretit jena fërgjata. E pas taj cikë të pare, se përkënd, apo kujt i përkasin, ato të mira të heretit, të cilat jenë më të mira dhe jenë më të përhershme. Tani, shkojmë tek ajetet, fjallë për fjallë, për të parë në detaje, se shfarë në fatimadhi Allah
tëbareke wa ta'ala. Thëtë Allahu, ma sa'udhu billahi min e shëjtanë rëgjim, fë ma utitu min shëjin, fë me ta'u lë hajatit dënja. Aje që është të thonë, o është dhën juve, o është dhëruar juve, e me herë të foli për të mirat e dënjas, e jetet e larta, lartë përmendora, ta është për thëtë zoti, atë të mirat e dënjas, të cilat o janë dhëruar juve. Jënë knatësi të kësaj dënjaje, e vërtet, jënë knatësi, ama kësaj dënjaje, të mirat e dënjas. Nësë shkojmë të Mekasit, kërërët Mekas, të mirat e dënjas për nga shtresa lartë, e që i bje jam dikushën, pasuria, fëmijët, shoqëria, autoritete, fama, fuqia, rinia, jenë knatësit të dënjas. Po edhe të tjereve për pas atyre me kasve, sepse jeti është për të gjithë, fillimisht atyre dedikohet, por me pas edhe krejt njerëzimit deri në kiamet. Të mirat e dënjas, janë të mira, për ata Allah i quen të mira, knatësi. Gruja, të pasrët fëmijëve, pasunia, është dashur në nefsin e njeriut, mësliman e jo mësliman. Posti, autoriteti, shëndeti, erinia, bukuria, shëqiria, insani që i dënë insani, i dënë. Por, janë knatësi të kësaj dënjaje dhe kaqë. Fë meta e lë hajati e dënja, janë meta knatësi e lë hajati e dënja të kësaj dënjaje. Subhanallah, knatësja njërësit në të mirat e dënjës, e vërtet, të pasërit, biznesmenet, milionerët, qeveritartë, poshtetartë, të fortit, artistet, sportistet, njerëzit ashtë të quajtër, yje, me këtë rëndëgjim bashkohore, janë dëzhytur në knatësit, në shihimin e knatësit të dynja. Po mirë, Allahu po atërhek vërejtën, po akujtanë, sa ato janë knatësi vetëm të dënjas, dhe përfundoj, por nuk janë edhe të ahiret. Ja. Pse i lumëtur në këtë dënja, asë një nuk dhe thëtë që i lumëtur dhe në ahiret. Pse këtë mira në këtë dënja, asë një nuk dhe thëtë që këtë mira edhe në ahiret. Asë një. Nuk dhe të thëtë, të mirat e dënjas përfëndojnë këto. Po dhe vetë dënjaje përfëndojnë. Njerëzit, mëslimën e jo mëslimën, në që pik janë pajtimit të gjithë, se qështu është këmësele. Por, dalimë është pastaj, se mëslimënët, mirat e dënjas e shfrizojnë mrena kornizave që alejen feja. Dhe në ndë, muslimant synojnë të mira tjera që jenë më të mira dhe që jenë më të përhershme. Për ata Allahu thëtë në vazhdim, wa ma inda Allahi khejrun wa ebqa. Ju të të mira që keni këtë dënja përfundojnë. Pa e që është të këzoti, shpërblimi për veprat mira, frytët e veprave të mira, të cilat
i ka krijuar Zot për ju në herët mira të herët të gjennetit. Jenë më të mira e sa në këtë dënja, ndash nga pasionia, ndash nga gratë, ndash nga fëmit, ndash nga shësria, ndash nga palatë i shtëpia, ndash nga shëndeti, ndash nga shihimi i të mirave, në qëfar segmenti të dosh krahazaj të mira të dënjas, për pas asaj që në faqkurtra, të heretit jenë më të mira për nga kualiteti. Pastaj, u ebqa jenë dhe më afat gjata. Sepse së përfundoj. Nuk përfundoj të mira të heretit. E kujt në këtë dënja nuk i përfundoj të mira të dënjas. Kujt. Kua Firauni, kua Karuni, kua Hamani. Ku janë gjitha ta milionera e miliardera, ku janë ata gjitha ta pushtetar e mbretër e sultana, ku janë ata të cilët e kanë pas ka 10, 15, 50, 100, 200 gra rëbresha, ku janë ata të cilët s'ka lanë zëllëm këtë dënja pa ba kime, qime në trup nuk ka, sa njërin kanë byt e ka vra, e që është zëllumi më i madhë që ka më të bëjë këtë dënja, se lërë me zëllumë tjera, ku jenë ata? Ku jenë ata të si janë knaqë, janë knaqër, duke i pre, duke i gri, duke i masakruar, femit, e gratë, e njerëzit pafajshëm, të duke u dehur dhe lozur, me alkohëlle, me valle, me femra, dhe duke masakruar njerëzit. Ku jenë ata? Ku jenë? Knacit e ty në kam përfunduar për dhe ta vetë. Për dhe këta që janë sëtë. Për ata njëri ju, te kja edhe jetë e tila të gjeshme ka pletë sëtë dush me dhjetëra në Koran. Dhe të mundale me mendu, me mendu. Dhe mu të dhimët, pa shatë madhe në zëtë. Shtatë mi, tu, tonët, pa edhe në përdesi njerësit. Sësi, i dhërbën të dënjaja. Se i dhërbojnë të mirat të dënjas, që i kanë knacit të dënjas, anë fakt nën vetë dijen e tyne, i dinë, se kur na që i di muslimat, se këtë të mirat në ditë, përfundojnë. Pa nuk dënë me pranu. Nuk dënë me pranu. Thëtë nështë ta më më vazhdoj, nështë ta më vazhdoj, nështë ta në rrinë kalli gjithë, gjithë në kalli rrinë. Ska gjithë në kalli. Ska i ligjit zotit që nuk e thënaj për ty as për askend. Dhe dikur e len bukuria, forca, fama, publiko. Pse njeri ju se jeton, jeton pe publikut, pe autoritet dhe famës që ka. Sa njëri ju të në? Dhe shkrihet aj, kur të tjerë të përshëndetin, kur të tjerë e bojnë e klike, mëse përmendin e me ti i nësës. Pse zëtë? Sa? I vjen pleshtia, i vjen smundja. I vjen edhe vdekja. Pa parë vdekja, shumë kujtë Allah ja vjen këtë dënja, me pa vetën, kua, dhe me kujtu, kua kam. Dhe që kanë thëtë, tana, për shte se kumë bo men, për nëse s'ke doshë, mëllë s'ke pasë vakti, sepse ka një gjytor në knacit e dënjas. Dhe kime nduar, se këtë do të vazhdojmë me ty përjetësisht, anë pse, në ndëdijen tante, e ke bo men që një ditë këtë vjen kja, të gjenë kja. Ma dje ka mujtë me gjithë dhe me zi se ka që. Dhe ka me gjithë dhe me zi se ka që. Dhe që më pyqë e kohësh. Andaj, Allahu i madhruar, po u akujton me kazëve se jo me kazë, kur ishet i dhujtarë paganë, që po bëni tur e nuk përshënit mirët e juaja. Dënjas. Që i kini?
Po dhe të tjerë deri në kiamet, edhe në këtë sodit. Bënë me andë, kujtonu, se këtë të mira jenë të përkash me afat shkor të ra, se kërse dhe krejt jetë a juaj, madje dhe krejt dënjaja. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa, ndërsa e që është të zotë, është me mirë, la ilaha illallah, me mirë, për ata halal është i mirë, edhe nëse pak, është me mirë, ata që a fitën me njërë, së është me mirë, edhe nëse është pak, ta Allah është me mirë. Edhe për nga bereqeti, po edhe për nga shpërblimit e Zotit u ebqa dhe sevapi sajna mbetet. Ato që bëhen për dënja, pra për ahiret, pra për nënin këtë dënja për ahiret, sepse të mirat ahiretit janë më të mira, në gjdo kuptim të termit e mirë janë më të mira dhe janë më të përhershme, madje, të pashtërshme, të pahargjuara, të papërfunduara. E i meqmi, nalet dhe mëndër. Që është i hupin atë të mirat ahiretit për të mirat e përkashme të dënjas? Ka logik? E bëni menqëri këtë? Nuk e bëni menqëri. Nuk e bëni. Po ja që njërës të bojnë. E ta qysh mi thonë njërës dhe të meqëm? Ka qysh. Që është mi thonë i menqën, ati personi i cili lodhet, dërmohet masaj dënjaj, prishet me krejt, me të gjithët gjedin prish. Për këtë dënja duke qenë i bindën në nëvedijen e vetë, se të të mirat të dënjas që i ka të përkashme, dhe afaqkotra, dhe shkaj. Madje shumë herë, shumë herë, Pa të të mire që ka dhe Zotë, së në shërët zanë. Së në shërët zanë. E bësë Zotë i milioner, jesën Allahu një diabet, një shqeqerë, ta qëtën tukë. Ta një hajnë të tjërë të mirat, e kë dhe të rrët me hongër bëke lëngë. Kaqë. Dënja në kja. Pra, Allahu a kujtën atyne, në kujtën edhe njeve dhe të tjërëve, Mësëm ma shtërëni, në dënjaja është e mbushër me të mira, është e vërtet. është e vërtet. Ka knatësin të në shirimin e tyre, është e vërtet. është e vërtet. Pra ta nuk mund të muhimni se haram është e ëmbël, se është knatësia e dënjas. Marrja pasërisë pa dijes. Marrja pasërisë atje në mënyrë legjitime, me rishvete, me komate, me lloj-lloj mashtrimesh. Ose shkurja në për zinaj moralitet atje në rrugë jo legjitime. Por, jena pa shkurtra. E ne muslimant me ndojnë ma larkë, për ata jena ma të meqim se të tjertë. Sepse Allahu ne ka qelë sytë. Allahu ne ka qelë sytë. Dhe një analfabet, muslimant shehme mirë, Shehme largë, se sa një akademik dhe shkenstar, jo muslima. Po. Sepse këshe më nurë dhe dritën e Allahut. Ndërësa i shehë vetë me sytë e balët, nuk shehë me sytë e zemërës. E së mund t'je njëjtë, së mund t'a kuptojnë dënja njëjtë, natyren dënjas njëjtë. Aja tje, akademik, shkenstar, apo kalablak, diplome, këta dijun, që mendet, e kapin frakti, për një dështim nëse ka në këtë dënja. Këtu besimtare pasit të shkollë, veç i kesh ka derëve. Veç i kesh ka derëve. Kë nuk dhe qash depresioni. Nuk kanë dëgju kur njëtën e vetë për stres. Ja, Kësë ka gali që i hukë dënjaja, apo i të së ka fitu dënjaja, pas parë si e të ratonë. Këhë përnën për ahiret, së mund t'je njëjtë. Shkojmë të utje, o ma i ndëlla kherën, o e bëka, e që është zotë është me mirë dhe me afat zotë, por për këndë, tash Allahu, në vazhdim,
ndaj cekë të parët e atyre për të cilët i ka përgatitur apo të cilët i meritojnë këto të mira që janë më të mira të botës tjetër dhe më afatgjata respektivisht të papërfunduara. Dhe na numëron në një lilladhina amanu për ata që kanë besuar Zotin hak për besimtarët. Këto të mira janë për besimtarët. La ilaha illallah. Por jo dhe për jo besimtarët. Të mirat e ahiretit nuk ka mundësi me sheju jo besimtarët. Por vetëm besimtarët. Për ata thamë se të mirat e ty në përfundojnë që tu nuk kalojnë edhe në botën tjetër, dhe mësë dëshmërështë. Këtë që një lumë tërë këtë dënja, nuk është pa tjetër me që një lumë tërë në botën tjetër. Asë njëherë. Pra, lillë dhe namën për besimtarë, pra ta të setë kanë besuar Zotin Hak, pejgamberin Hak, Koranin Hak, dinin Islam Hak, kanë besuar ditën e kiametit Hak. Wa ala rabbihim yatawakkalun, të pari dytë, dhe ta të cilët mbështeten Zotit të tyre, të vëkkol në Allahu. Tawakkul. Punoj. Ata punoj. Se mbas asaj, që a kërkon feja atyre, me feja islame, i krymë parëzët, lërgohen harameve, dhe në punë të tyne, të përdiqme, i mbështeten të madhën zët. E tawakkuli, është mbështetja me zemër, Binja në zemër se Zoti është ai që zgjedh për mua atë që është ai. Me al-yaqin, duke qenë bindur se Zoti t'ja lash këtë punë. Tawakkul me pas në Allah në çdo çështje të jetës time. Tawakkuli e stabilizon, e bën stabil Europën. Tawakkuli e që është pjesë e besimit në kader, atje, po këtu këtë bedhe më shumë, sepse këtu të frohet, ofrohet shumë të Zotin ngritë është larme të okullu, është i badet në veti. Të okullu, është edhe qështi akides, por është edhe qështi adhurimit i badetis e i badet i madhë. Sa ma më të okull njëri, o asë ma ofër Allahut. Të vëkulli e bën robin mësmjani veshë, asë mësmjani asë serpiko i synit për krejtë dënjan të tjetë. Kështë dhe qofshën ata? Si Ibrahimit Aleyhi Selam, kërë e hëdhe në zjarë, a e patë dërta e? A ka për stresi Ibrahim, janë i se më dritë, që ka bërë për mështë ashtë kamë më djega? Apo pas pare nuk jepë. Bështë dhe hasbi Allah, unë e më l-wakil, me mjaftën më zote, l-wakil, dhe është kujdestari më i mirë, pra ti më bështetë më le. Asta du të dihme ta në Gjebrajl, asta du të dihme ta në ti me liku i Eres, asta du të dihme ta në ti me liku i Shiur, asta du të dihme në skujtët. Në zotë. Tawakkul. Për tawakkuli e bën robin stabil. Nëse mund të asil në shambull, e shambull të Allah që më të më dhe gjithë për së për të afruar pak, automobili ose shumë maqina kanë dësa lloj cenzorë ose pjesë të cilat e majnë stabil maqinë. Mësë më kanë ato, vëdurururururur, zhurë me madhe, vëdurur pëllësetë. Të vëkulli e manë rogën stabil. Në rësët. Dhe të mëra se vipët, ju pështetë Allahut, e tërsem që kërkohet për mihe, dhe kam bindjen, se Zoti kur dënë, është e lehtë për ta, dhe jemi bindun se Zoti mu ma do të miren, ma shumë së në veti, dhe a i dena të që nuk i dion,
Andaj, të madha është, elhamdulillah, të qalipa. Po mës madha është, apet elhamdulillah, onë që aty jam. Onë që aty jam. I mbështeten Allahot të zogjen në jetin e tyre. I badet i madhë të vakulli. Pra, ata të cilin e besojnë Allahon, hak, pigamirin hak, islamin hak. Në ndë, u ala rabbihim, jetë u këllum, edhe të cilet imbështetën të madhët Allah. Në në tre, u aledhine që të një bu në keba, i rrët ithmi, u alfawahish. Edhe ata të cilet, apo dhe për ata këtë të mirat, e ahiretit, që janë më të mira, sësa të dënjas, dhe më afadzat e janë, për besimtarët, për ata që bojnë të vëkullë, Allah në zogjel, dhe për ata të cilet jeshtë të një bunë, keba, i rëllë ithmi, u alfe wahishe, dhe ata të cilet i braktisin, i ikon harameve, gjënahave, gjënahave të mëdha. U alfe wahish dhe punëve të ndyta, të liga, të tërpshme. U lemat pas taj, të kemi të cikë edhe maherë, kanë diskutuar se mas pari ata që largohen të mëdhave, gjënave të mëdha, cilat janë gjënave të mëdha, që kemi cekur sa herë, gjënave të mëdha, për të cilat ka kërcënim, nga ligjvënësi, në përmjet Koranit, apo në përmjet hadith për gëmërës asëllë, ka kërcënim me gjëhnem, me hedhërim zotit, me malkim, me ndëshkim këtë dunja, me ndëshkim në ahiret, qëdimin e sevrasja, shirko, mësë respekti për ndërve, pire alkoholit, dhe harame tjera të cilat kanë jenë, për të gjitha kanë ndëshkim, apo për të cilat kanë ndëshkim. Ol fëvahish, e pas të ekë dalim e stynë dhe fëvahish, fëvahish prapjen gjënahat më dha. E dësa kanë thonë fëvahish ibn Abbasi, është për qëllim zinaja, Nësa kanë thonë se jenë ato dhe ato gjënahat më dha, por Allah i ka të cekë dyhe për të atërguar shëmtimin e ve e gjënahëve të më dha, sa janë të shëmtuara ato. Janë të shëmtuara dhe se qëfar pasoja të randa kanë gjënahat të më dha, i ka përsirit. Nësa kanë thonë, el kebajr, gjënahat të më dha, Jena të cilat kanë të bënë me akide, jena të cilat kanë të bënë me bidate, me shubuhate, ndërsa fëvahish gjërat e tërpshme, jena të cilat kanë të bënë me qështët moralit më shumë. Së do që tjetë, qëllimi është i largohën e vësanet të liga të cilat nuk i kanë hije besimtarëve për t'i bërë ato. Pra, dhe ata të cilët u largohen, dhe për ata të cilët u largohen gjënahëve të mëdha. Ol fëvahish, edhe punëve të tërshme të liga, që do sen që ka u rejt i madhe zëtë, që ka ndalu i madhe zëtë, se ka hije besimtarit, As ofër, asë e vepër të ligi me qenë, as ofër. Se kërse në tavolin ku pëjtë alkoholi, po nësë popi, për ty qa që është i poshtër alkoholi, sa që ty s'ka hije, asë në tavolin me ullë ku pëjtë alkoholi, për ata këtë ndalua. Qa që është i poshtër zinaja, sa që ty nuk t'ka hije, me dje këtë ndaluar, me shku në atë të vende, ku atë të bëhet zina. Qa që është i poshtër bigjozi, Sa që ty nuk ka hije, ma dje këtë ndaluar me shkuna për ato ato farë kazinat, ato farë faqe zeza natën, kafet e natën që quanë të cilat ka bëgjeze, ka valtare, ka faqe zeza. A nëpse ti nuk këndan, nuk balzan, nuk lumë bëgjeze, nuk nërkajnë. Po qatë shumëtuar a jenë këto? Sa që nuk të ka hije dhe këtë ndaluar. Qatë shumëtuar është në prasja. Sa që ty, jo që nuk të ka hije dhe këtë ndaluar me vra. Por edhe me ndihmu, me qoftën me një fjallë të vetme, personit vrasët cili në përmjë fjallë së tanë dhe arrinë diko, deri diko, janë ndihmona për e letësën vrasëja.
Pra nuk zënë asë afër t'yne krimeve me qenë. Të s'ka hije ty si musliman. Dhe kemi të ndaluar të madhësat. Të pari katërt, wa idha ma gadibu hum ja gëfirun, dhe ata kur hidrohen, nërvëkosën, zemrohen, falin, falin. Hakmarja, kur dikësht nërvëzën, kur dikësht bëzëllëm, hakmarja, është instikt, që s'ke bo bërni, nëse hakmir është dikuj për zëllëm, është ta ka ban. Falja është bërni, është vërtet. Hakmarja është instikt e insanit, e i hajvanit. Njëjtjen? Njëjtjen. Shëmsani e njëjtë. Hajvani instiktivisht është i prirë me të hakmirë. Edhe insani instiktivisht është i prirë me të hakmirë. Madje shumëherë me shumë të sa që ke botë keqe. Tek ne nuk e vlerë kjo. Vlerë është e kunder të asajna. Me i falë njerësit. Kur tipët mundësia më hakmarë. Që është vepruan pejgamber të Zotit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. A i ndëshkoj krerët me kasë. Dhe në përgjithësi i dhujtarët me kasë. Ditën e shlirimit të Mekës. Kur i patë kretë ngrosht, a i ndëshkaj, apo ju tha, qëfar me ndëni ju për mua tani? Than, ehun kerim, uëbëno ehin kerim, që këna me mënduna për ty, ti e vlaj i ndërshëm, po edhe birë vlajt i ndërshëm, pra ti e bërri mirë, po edhe bëmën e ke pasë burt mirë. Dhe këj bekuar, tash pithojnë, po maherë se theshin, Këj bekuar e tha, idhëhëbu, fa entëm të tëleqa. Shkani një të lirë, shkani, shpërdanu, jeni të lirë. I fali, kërejt i fali. E fali atë gruan, që futen e cilja e helmaj. E helmaj, i e helmaj mishin, dhe e morë mishin, dhe kafshe mishin, dhe e tha oju njerës, që këmësh, është i helmuar. Bohët zbohën. Thërëjeni, kushinjerën, ftajeni këto. Erdhe kushinjerja, që futja në Khajber. Për që futët Khajberit, dhe e pyëtën, këpë për të ndam, se te ke helmu mishën. Trega drejtë, e helmove, thapu. Pse bane këta? Tha sepse o kujtova, thash, kë njeri i cilë në bënë të lashën edhe, e pejgamberi, u kishte hyrë në Khajber, qytetin e Khajberit, ishte shliruar qytetin e Khajberit, kë njeri në trazoj, është shqetësoj, kë, ose vërtet është pejgamber, nëse është pejgamber, thash, ka me marrëvesh, ose nuk ka pejgamber, por po pretendon që pejgamber, nëse pretendon që pejgamber, ta heki qafesh, që futja. Pejgamberi kërë këpëte kështë të thalene, nuk ka hakë marë. Andore patë, nuk ka hakë marë. Por, shoki tina që është në djathti, apo në të majt tina, ajo goti në rati hëngërë, unë të kani në rati, edhe e myte, pa të gjelin. Ta në dëftë kësas me kësas, nefsën bin nefsë, një për një, por jo për vetë nuk ka hakë marë. Për ata kur për vetë nuk është hakë marë, kur e që. Jusufi aleyhi selam, au hakmar dhe vlazërve tina. Kur gjdo gjatë dhe ullu një shesh në fond krejt. Apo i fali, krejt i fali. Pra cilësi e besimtarit mirë, është kur ke mundësi më hakmar, mësë hakmar. Fali njerës. Jepi për parësi faljesë. Hakun tëmë,
Po ju ndi, ju ndi hakun tëmë. Pra ta ka në hadith vërtet, hadith është sahih, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur në jetë për vetën e vet nuk është hakmarrë. Pra ta, ka orë beduini e ka ka për gjithësi, ka ka për ka shkumë, qarë forë që ka beduini që në përpjepë, ka orë tjetër atje me në heras tjetër e ka ka për shpine, edhe tesha këto, dhe nuk ka pas pullat, sikur se ne, po veç me vesh, tesha këto, ja ka shtërëngu, ja ka s'ku që fytë. Por nuk ka hakmarë. O mire, thea Rasulullah, dani, mja pleje, e ke kry, ti më rafiko. Jo, dhe rase sa të dush. Për më këthin tem, pra Allah i madhruar, thot mira të ahiretit, i janë për ata të cilët falin me gjithë mundësin e tyne për të hakmirë. O ledhine së të gjabu lë rabbihim, cilësia pas, dhe ata të cilët i përgjigjen zotit e tyre në atë që e thërët zotit. Krej që në thërët Allahun i përgjigjen zotit të. Të bare kjo vë talë. Krej që në thërët Allahun. Allahun në thërët më qënë katër e falë sabahun. E na më kujtua. E ku është përgjigja jonë zotit tonë? Ku është? Kua? Allahu të thërët për këte, për atë, për atë, për atë, për atë, në Koran, pe i fillimi deri në fund. E na me thonë këtë për du, kjo me lidh, këtë për bëj, këtë së për bëj, kjo me rong, këtë për rëfëzaj, këtë për përëndaj. Së shka ne e punë ashtu me zotin të, në raport me zotin nuk shka ne e. Në raport me zotin është krejt, që në ka ordhruar Allahu i përgjigjemi. Krejt, që fa në ka ndaluar zotin, nga a i gjësend dhe prejnë fjallëve e qëka të qoftë, ne distancohen. Kjo është përgjigje e Zotit tonë. Sigur sa ti në haqë, kur shkojmë dhe thejmë libek, Allahu me libek, ordhërë Zotit jo në rëdha, ty të përgjigje, ty të përgjigjemi. Pra, na ka thamë me gjugurin, e gjujmë gurin, na ka thamë me prigurin, e prigum gurin, na ka thamë me bëjmë tavaf, bëjmë tavaf, na ka thamë me saj mërva, saj mërva, na ka thamë më dath, më dath, na ka thamë me vesh një hrama, në veshëm një hrama. Këti bojnë e Zotit jo. Tanja mujna me bo vete i klimen, e ma flad, e ma ftaft, e me tren, e me aftobus, të në qështet i dynjas, por më parim, haqjim betët haqjim. Si puna namazit. Për në këtë pejgamberit e në falën, në zhahvar, në zalë, në terë, e rësirë, s'ka pas, as kandila, as lamas, as zha, në terë. Por e në falë. Por dhe nesët falim. Vëtëm se e kemi vetu vetë vetët me këtë kushtet mira, të se në ka letësu në madhe zëtë. Pra i përgjigjimi të madhe zëtë. Të bareke, o të ala. O ledhi në stëgja, o në rabim. Pastaj, e gjashta, u aqamu salate dhe fali namazin. Dhe për ata të cilë fali namazin. Po namazin është pjesë e përgjigjes së të madhët zëtë. Në gjithësësi, por e ka vequa namazin për shkak se është shtylla kryesore. është farzi më i madh, më i rëndësishmi. Në jetën e besimtarit, masit këtë thonë, La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Namazi është shkallë, miraj, shkallë, që qënë drejtë të këzotin bi qëllin e shtatë. Namazi është litari cili të ruan lidhjen tënde me steje dhe me zotit tënë. Përsa ta kesh namazin e ke lidhjen tënde direkt me Zotin tënde. E le namazin, e rallove namazin, e shkëpute lidhjen me Zotin tënde, apo e ndërprejte lidhjen me Zotin tënde. Pra ka vequa namazin dhe një mëslimën të kuptoj një pse ka vequa namazin. Zbën pa namaz, zbën pa namaz. E qysh me i bimë ta muslimën tonë, se këta shqiptarë, se një menë gërë për namazë. Qysh me i bimë? Qysh bëndë këpunë?
Musliman për du gjenetin, për i ki gjenemit, për i du të mirat të zotit në heret, dhe nuk për qesë krytë sejde, ose për qesë kur duhon, kur e mi disponua, kur kom vakt, kë kur ka vakt, kë. Në më thonë, dhe që andresh në dinin tina, si në bas kohës tina, e jo si në bas kohës zotit, urdhër të zotit. Qa me thonë? Qa me fakt tina? Qa me thonë? Me thonë gjahil, po kë nuk e gjahil. Nuk e njerat. Qa me thonë personit tijel? Qa me thonë? Pas, hasbun Allahu, o një me lukil. E tani, po vdesin e këtë gjati. Dhe tani, të afërmit e tyne, e qa me bo për babën tanë, e për nanën tanë, e për ulanën tanë, e për motërën tanë, qa me bo në heret, po mas pare qa ka bëhaj për veti, ajnë qa ka bëhaj për veti, a e ka qitë krytë në sejtë, a se ka qitë krytë në sejtë. Qa i ndihë mundi ati, nëse nuk e ka ruajt lidhjen kryesore, me të madhën zëtë, që e ndihë mëndi e ti. Që ka më në shpeti? Nuk e ti. Ja, nuk e ti. Edhe ka kësë dhe? Ja. Sepse vetë se ka një mu i shkreti. Se ka një mu? Se ka një mu vakë s'ka pasaj. Shumë më ka në nëzalaj. A më të mirat të gjenetit, ja ka kojtë dhe ja kana. Po ato kanë qmim. Ato kanë qmim. E këto t'i pare, ta në këtu e në qmim, ta në këtu nuk e letë këtu. Nuk është letë. Ta në disa për tyne është ma letë. Disa për tyne është me vështirë. Pastaj, disa për tyne është me letë në një kohë të saktuar. Disa për tyne është me vështirë në disa kohërat të saktuar. Sigur se në kohërat të sodit që në fesat. Fesat i mal, fesat, prish dënjaja, edhe gradualisht, vima që ku, në ka paralemru pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, se vje një ko, el masëka, ala dinihi, kel kabido, ala djemre, me maj dinin, si me ka gacën e dorë. Po ka qëmim, ka qëmim. Shmimi është më pajis në këto vërtyte. Pra, namazin. U emruhum shura bejnëhum, të pari i shtatë. Dhe qështjet e tyre janë konsultative me zveti. Qështja konsultimit. E këshila, me marë këshilë, më këshilu njëri me tjetërin. Oshtë parim, pej parimeve të politikës islame. Dhe është bazë për bazëve të etikës. Në qanti të liderve, të prisave, të komandantave, njerëzve që kanë postë, njerëzve që me veprimet e tyre ndikojnë të këtë tjërë, ndikojnë në shoqëri, në komunitet, dohet më konsultu me njerëz. Për ata Allah i madhruar, e ka ardhur pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, o shavir hun fil emër, dhe konsultohu me ta, e pejgamberi konsultu me shok të vetë. Luftën e Bedrit, luftën e Hudit, dhe shumë rast të tjera, o konsultu me ta. Po dhe sahabët mas tina konsultua. Ebu Bekri, o konsultu në problemin e parë që është faqë pas e bëkalife, e që është rabelimi i shumë gati i shumis absolute të fiseve arabe, beduine, ja, shmedines, të cilat të rabeluan dhe konsultoj sahabër qëfar të bëjmë dhe i tha, unë dua të luftoj ata. Që ka më ndoni jo? Dhe, dhe sa prënë vendim, thonë, pajtuan
me mendimin e Bubekrit. Omeri radiallahu anhu, sa e saher i konsultej sahabit. Ma dje rastet të cilat Omeri ka konsultuar sahabet, nëse përmledhen, e bëjnë një liber. Liber. Në gjithë sen që kishte të paqartë me konsultur. Atje për dëshkimin, e alkoholi për shambë, qa me bon njerëzve. Shumë raste, dherë në qasën e vdekjes e tina, kërë plagës, Omeri, Athera me thikë, dhe kuptej se si duket, shpëtim nuk ka. I mlodhi sahabët të mdhej, dhe u tha, pas meje, pushtetin, le ta merë njëri për ju e gjarte, konsulton në me zveti, ju edhe zëvne cëllën të dëni ju, konsultani. Gjashtit me të cilët pejgamberi vdiq duke qeni knaqur me ta, e që ishin prej 10 të përgëzuarve me xhenet, me ashrën me besharinë bil xhenë. Osmani, Aliu, Talha, Zubejri, Abdurrahman bin Aufi dhe Saad bin Ebi Bekasi. Krejta, gjashtit, jenë të përgëzuar për xhenet sa kanë qenë gjallë. Fa jëtë gjashtit, konsultohëni, kanë të mërmendja juve, për gjithën për kalive. Dhe subhanallah, dhe shpirtaj, këta konsultuar me zveti, edhe të gjithë arani u i di, konsensus, që Osmani ka përparësi ndaj të gjithë të tjerve, dhe bënë për hajrë kalifatin Osmanit të gjithë. Pra edhe një qaset e fundit të jetës e tina e përdori këtë parim, parimin e konsultimit me zvete. Gjithmonë njëri kër konsultohet me të tjertë, kom i dalë ma mirë. Pra është qëllësia e dhe tjetë, duhet tjetë qëllësia besimtarit. Fatketë që është këtu, këtë sotit, këtë parim, më shumë e gjimë të kjo mëslima, se sa të kjo mëslima. Për ata është njohër nëse në politikën, në ndërkëmtare, gjdo njëri president, kryeminister, mbret e të tjerë, anë të botës, kanë dhjetra e dhjetra këshiltarë që konsultohet me ta. Dhe ndoshta, asë një vendim nuk e merë pa konsultohet. Që parimi islamit kjo, është parimi Koranit. O është cilësi e besimtarve, o është të pari tyne, që Zoti për i lavdran ata njerëz që vishën me këtë të parë, me këtë cilësi. O mimma rëzëknahum ju në fikun, cilësi e tëtë dhe nga e që ka u kemi dhona ty në jepin. Jepin. Pasunin nuk e ka këtu, për e ka qëtu. Gjep. E dalimi malë, si nata me di, prej ati që kanë gjep dhe prej ati që kanë zep. Saj që kanë gjep, veqë në zira dhe gjurë. Edhe që këshurë hitë sa në zorri. Dhe saj që kanë zemër, e që shme në zirë zemërë për veti. Që shme e hek zemërës një pjesë. Së mundët letë. Pra dhe atët të cilët, nga e që ka dhonë Allahu jepin. Sigur sa atët të cilë falin namazë. Farëzët dhe në filët, se arromi cikë dhe në filët, se këmë përgjësi namazin. Edhe këto, ata të cilët jepin, jepin zëqatin, haki pasunis, po jepin dhe në filët, limosh, sadaka, jepin, muslimanve, Allahum ka dhe mu, jepin njerëzve. O, jepin njerëzve, se qajët që a jepë të tjirëve, qajët të mbetet, që ata e ke njësë për ahiret e këqu, që ata e këqu për ahiret, qatë të hangë dhe qatë të lejshë për masë, ajo, zote të buhë qarën, shkoj!
Pra ta ka në hadith, fëtëru bi mali mali, pasunia, pasunia, pra veç e lafdron pasunia, këna është e të përme pasunia. E a është pasunia ti për pas? Ma qaddama fa abqa au akala fa abla au taraka fa afna. E qka pasunia ti për pas tri loje? Ose qka e jap, fa abqa, e ka janë që që. Ose e hunger, e hargjaj. Ose e la për mas, dhe i kalbet. I hadikun shë dje, nësë i kalbet dhe. Pra, dhatat të cilët, nga e që kemi dhamë, japin. O ledhine dhe sabët humul bëgju hum jenë të sirur, dhe cilësia nanë, dhatat të cilët kur bëhet aty në zullum, pa drejtësi, marrin hak. Marrin hak. Këto cilësia nant, marrin hak. Atje më lartë, tha dhe ata të cilët falin. Tek cilësia katërt, o edhe ma gadibu, hom ja këfiru. Atje tha, kur të dhërohen falin. Këto pa thët, kur bëhet zëllëm hak mirë. Sikur se ka mës pajtim më styre. Jo, nuk ka mës pajtim më styre. As një herë. Nuk ka. Por se që kanë thonë komentator të Koranit, sikur se Ebu Saudi, Raziu, Parati dhe të tjerë, se cila është në vendin e vetë. Falja është në vendin e vetë, hakmirja, hakmarë është në vendin e vetë. E për këta jetë se që ka dishtë me thonë Allahu, dhatat të cilët, kur bëhet zullum, marrin hakin e tyre, humjen të sirun, në nga dhënjen, kanë dhënë disa mendime ulemat. Për shambull, Ibnu Gjevziu sjell tri variante rreth këtij ajeti koranor. Dhe thët, se kënë nga dhënjim që cekë zotit të vë, humjen të sirun, kur të bëhet zullum, ata nga dhënjen, është për qëllim gjihadi muslimanëve kundër jo muslimanëve. Sepse ka thonë Atahu, fjala në këta jet është për besim, ajeti u dedikohet besimtarëve me kas të cilve u bënëm zullum, e zullum, e zullum, kërërët me kas, dhere sa i detyruan më shpërngullë, u a legjitimoj Zoti gjihadin, u a bëri të lejuar gjihadin, dhe këta pasaj dalën dhe mbrojten dinin e vetë. E dyta, kënë nga dhënjës, është për qëllim nuk den nga kufiri asaj që a ka lejuar i madhë Zotë. Pra, lejohet me marrë hakin e vetërobi, kur dikush i bëhet, kur dikush i bënë zëllëm. Se për shambull, tani këtu ka shumë fjallë tjera, për pika që kurtra, dikush del edhe jep një shlupja karobit. Në gjikate në islame, nëse ki dëshmitar, ose prënënaj, del për e gjikatsit, edhe thët, ja ka dhe një dy shlupja këtina po, pëshaj tash këtina ty. Dhe mërë haku. Nëse jep tri, jep dy. Nuk i kalen kufit. Për atë, Ibnu Zejdi thët, Allah i ka ndarë muslimon në dy grupe, të atil, të cilët, falin, që kanë të qoftë, dhe të tjerë të cilët e marën hakën e vetë, por pa e të pruar. Mendimi i tretë, i qëllimit, të këtja jeti koranor është, kënë nga dhënjim, ka të bëj kur i bën zëllum muslimanit, jo muslimani, mushriku, pagani, jo muslimani, fasiku, gjenacari, bën zëllum. Kë, e mbron dinin e vetë, e mbron fundamentet e veta, e mbron parimet e veta. Nuk e nënçman vetë vetën e vetë, sepse jashton zëllumin tjetëri halen din. Për atë,
ka thonë Ibrahimin në Khaiu, të pare të tanë, nën këtë jetë koranorë, Ibn Bihatem dhe të tjere kanë cekur, fjallë Ibrahim në Khaiu, të pare të tanë e urejnë. Të pare të tanë këve të tabihin, nësë është tëbi tabihin, Ibrahim në Khaiu. Pra të pare të tanë, tëbi tëbi dhe sahabe, të pare të tanë e urejnë të nënçmoheshin. Ta nëncmojmë e vetën e vetë, para të tjerëve ju besimtarve. Në mënyrë që fasikat mos të tërmërohen ndaj tyre. Bënë e mendë këte. Nësa i të bënë pa drejtë, të e ullë krytë, që ka ndodhë, tërmërohet hala. Ta bënë edhe pa drejtë, ta bënë edhe pa drejtë, ta bënë edhe pa drejtë, ta bënë edhe pa drejtë. Dhe të mytë krejtë. Të namët më dëstisë, të thjeshtësisë, me të lërua, e ju. Për ata e Bëseudin, në tefsirë, thëtë, kjo hakmarri këto, kjo në gadhënim që nga gadhënjen dhe vetën robi kërë bëhet zëllon, është cilësi që Zoti i përshkrujti me të besimtarët. I përshkrujti me trimri, pra jenë trima, pasi që i përshkrujt ata me cilësit e etikës që të ceken me lartë. Dhe kjo, nuk bjen kundrështim me ata që cilësej me herët me falje, sepse se cili është i lavdruar në vendin e vetë. Mahmud i lavdruar. I lavdruar pra, këtë bëndi kosh zëllëm ty personalisht, fu s'ka dërtë. Vërtetëm kërë rëndu, s'ta pa ta bërës, falë kërët, pra. Ka vendin e vetë të Zotit i lavdruar, po të njerës i lavdruar. Në anën tjetër, të pashon më dinit. Po më prek fundamentet mija. Dhe në prapë të lëru ty, ta shështë në cimin. Ta shështë në shupe, në të pare, në parimin fundamente. Andaj besimtarët, krejtë të në fjallë komentatorët kërën që vetë në mënë, besimtarët, janë njerës që së bëjnë tjere zëllëm. Ma ndje i falin të tjere, ama ka kufi. Mos në prek fundamente. Mos në prek ndër moral. Mos në prek në din. Mos në prek në Koran. Mos në prek, mos në prek. Mos në prek. Për ndryshe, lëshopetë dhe lëshopetë dhe lëshopetë, që është për thëtë Ibrahimin e Khaiu, nuk ka qëllën si e besim parëve, të parë. Me nënqmu, se nënqmohesh, dhe hajtë rimërohet, dhe të ashtonë zëllumin pa drejtsin, të e mërë shambull të kështë të tërpitin e dhe të bëzëllum, ose bëzëllum tjetërit, dhe më në bëton bëzëllum, e ju. Që është ndo këna bërë zëllëm sëtë. Dhe është neve. Këtë mësliman. Pra, arsye thjeshtë. Pse në bëjë neve zëllëm? Të tjerët, sepse ne nuk jem fundamental. Nuk i ruajmë fundamentet tona. Nuk jem krenar me dinin tonë, si që kërkohet prej nesh. Pranojmë me hum krenarin, për me rujt ujtë eftyrës tënde, ose imajin tënde, ose karikën tënde, ose këtë atyre. Pranojmë dhe më në qmu, krenaria harru, po është kellë me parimit e dinit, e ti, kështu, kanë komentuar, komentatorë, e Koranit. Pas krejtyre cilësive të pareve, Saadi në fund thëtë dhe me fjallet tina e përfundojmë. Allah i përshkruajti me imam. Pastaj me mbështetje me të vëkull në Allahun. Me ruajtje nga gjenohat të mëdha dhe vepra të shëmtuar.
në përmjet të cilave ju falen gjunahet e vogla. Pastaj më në nështrim të plot, dajt madhe të zëtë, me përgjigje të zotit të tyre, me faljen e namazit, me dhanjen e sadakas, me konsultim me zvete, me forcë dhe nga dhënjim kunder armiqve të tyre. Pra, këtë thëtë se këto është për gjahat fjala. Me mbrojt dinin. Të gjitha këto cilësi i kanë në përmbledhur këta besimtarë. Për të cilët Allahu premtoi të mira të ahiretit. Të gjitha këto cilësi i kanë përmbledhur e që me kryrin e tyre gjithsesi se kuptohet edhe kryrja e atyre që janë në to. Se dini nuk ka veç me këtu të nanë të pare. Po me kryrën e tyre, kuptohet se gjithsesi si kryrën atë që janë në to. Dhe me shmangjen, dhe me to kuptohet gjithashtu shmangje atyre të cilat janë përbal tyre. Dhe si i tilë muslimane përmledh krejt dinin e ti. Edhe është pe evlijave të madhe të ta. Allahu na forcoft në dinin e ti, na bëfta kuptojmë në dinin haq, e ti jem të qëndrushëm, e stojik, e stabil, e krenar, me dinin ton. Qëtojmë si të til, të vdesim si të til, e të rinjallëm si të til. Allahumma amin. Zotë edhe më së mirë, walhamdulillahi, rabbil alemin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.